qindra vullnetar nga Kosova e Shqipëria ju bashkuan këtë të diel thirrje së organizatave ndërkombëtare, Hidhi Plerat në Kosh dhe River Cleanup për të pastruar liqenin e Kuksit. Organizatorët e aktivitetit bën me dije se kjo iniciativë erdhi si rjedhoje ndotjes së madhe të liqenit. Jam vullnetar, jemi në vazhdimësi të aksionit para një javë që ju mbajtë në liqenin e komunit. Jemi në organizim një komp. Këto ku më ardhen vetëm si një komp, nuk jam as i Kuksit, nuk jam as i Gjilanit, jam fshitar, ky vend është jemi, du me pas pasër. Me thaste kaltër ose blu, të ndajmë vetëm mbetit e riciklushme, dhe është një pik në vorë, e cila është afru e gatshme, për ti marrë riciklu, dhe pas taj në këthen në thasë ose vlerë monetare për aktivitetet e radhës. Ndërsa vullnetarët e pastrimit thanë se ju bashkuan nismës për të ndërgjegjësuar popullatën për ruajtjen e liqenit nga ndotja, i cili çdo vit mbushet nga mbeturina të ndryshme. Për të ardhur në ndihmë ekosistemit nuk është nevoja të bëjmë këtë, është nevoja që të bëjmë ditë për ditë diçka gjëra të vogla. Mos hedhim mbeturina në për rrugë, në për lëndina, por të hedhim në për kosha dhe të vendosim në vende saktuara. Sepse kjo që bëjmë ne, kjo është shumë punë. Po edhe për 200 veta dhe për 500 veta sa mund jemi ne sot këtu. Kurse kur punojnë të gjithë ditë për ditë, me gjëra të vogla ja vlem. Ka kosto të madhe sepse ka edhe shpenzime dhe gjithçka. Unë besoj që institucionet përkatëse duhet të gjejnë një zgjidhje afatgjatë dhe përfundimtare të problemit. Nuk besoj që kjo është zgjidhja, por të paktën ta shijojmë pastra sa mundemi dhe ne ta pastrojmë para sa mundemi. Autoritetet thanë se mjetet për të pastruar janë bërë të mundur nga bashkia e Kuksit. Nga marrveshja që patëm brenda javës, ato vendosën që të vinë këtu dhe neve si bashki u vëmë në dispozicion këtyre, u kemi vënë në dispozicion këtyre thasët, grabujat, doreza dhe u kemi vënë edhe mjetet e punës për grumullimin e materialit plastik. Nga bashkia neve në konvenion edhe për njohjen e liqenit Fierzës deri në detaje dhe në problemet që ka ky liqen. Mbrojtja dhe ruajtja e mjediseve natyrore dhe ekosistemit ishin mesazhet që përcollën pjesëmarrësit në këtë nismë.